Ftesja e Parlamentit Europian nga partia e gjelbër Viola von Kramon përsëriti se në zgjedhjet e 17 ditorit ka pasur mashtrime masive dhe se beson se është e nevojshme të formohet një grup pune që do të ketë për detyrë të shkojë në Serbi dhe të nisë procesin e ndërmjetësimit sepse opozita ka arsye të forta të ankohet për rezultatin e zgjedhjeve. Von Kramon u tha gazetarëve pas seancës Komitetit të Politikës së Jashtme në Parlamentin Europian se gjithçka që përfaqësuesit e Komisionit Europian dhe shërbimit të Politikës së Jashtme të Bashkimit Europian than duhet të vjet në veprim dhe jo vetëm të mbetet fjalë të bukura. Duhet të dalim me një propozim se si zgjidhet çështja e mashtrimeve masive të zgjedhjeve të 17 dhjetorit, për të cilën të gjithë e din, por nuk ka asnjë veprim konkret, pretendon ajo. Sipas Viola von Kramon, në një vend normal si Gjermania apo edhe Kenya, opozita ka mundësi ligjore për të apeluar para gjykatës, e cila do të siguroj që fjala e tyre të dëgjohet. Në Serbi kemi pasur një kthim prapa në shpallin e rezultatit të zgjedhjeve në mënyrë që opozita të humbiste të drejtën e ankimimit. Është pa drejtë dhe pa justifikuar, tha ajo, dhe theksoi se është e nevojshme që dikush nga institucionet europiane të sigurojë respektimin e të drejtave të votuesve. Ne duhet të shkojmë atje, duhet të mbledhim të gjitha faktet. Kam folur me pjesëmarrës të shumt dhe e di se si është orkestruar mashtrimi, si është përgatitur, por do të ishte mirë që ato fakte të mblidhen dhe të publikohen, theksoi ajo. Viola von Kramon kujtoi se Parlamenti Europian kishte një mekanizëm të mirë të dialogut ndër partiak, por ai është një instrument afatgjatë dhe tani duhet një reagim ad hoc. Kjo do të ndihmoj Serbinë që të afrohet me Bashkimin Evropian, nuk do të sjellë përparim, tha von Kramon, dhe shtoi se problem është edhe mos zbatimi i ligjeve për mediat. Kandidatëve të opozitës nuk ju dha akses në media dhe kur shohim se çfarë ndodh pas zgjedhjeve, shohim se situata nuk është transparente, jo e drejtë dhe shumica e kolegëve nuk janë të kënaqur me situatën aktuale, përfundoi von Kramon.